Përshëndetje, miq. Uroj që të jeni mirë. Dhe në këtë video dua të ndaj me ju se si mund t'i shkruani qëllimet dhe dëshirat e juja. Kur fillova të shkruaj për dëshirat dhe qëllimet e mia, ishte pak e çuditshme se si kanë fuqi këto gjëra. A janë të mundur ato që i shkruajnë edhe të jetojnë? Fillimisht shkruaja dëshira dhe nuk i lexoja, nuk i besoja, por pasi kisha një dëshirë shumë të zjartë, vendosa ta praktikoj dhe të mos ndaloj. Pra, kur unë vendosa, pra shumë është e rëndësishme ajo, kur ju vendosni të ndryshoni. Vendosa e shumë kaj dhe ta lexoj, ta ndjej si kur është aty. Atëherë, kur arrita dëshirën time, atëherë e besova se këto gjëra kam fuqi dhe nga ai qast shkruaj dëshira, qëllimet mia, por të gjithat duhet të shkruen në kohën e tanishme, sikur se jeni duke i jetuar ato. Pra që të shkruani dëshirat e juja, merrni një letër të bardhë dhe me stilolaps të kaltërt. I shkruani qëllimet, dëshirat, gjithçka që pari të dëshironi, t'i shkruani në kohën e tanishme dhe t'i bashkangjitni emocionin saher ju që i lexoni, saher ju që i shiqani, t'ja bashkangjitni emocionin tuaj se jeni duke i jetuar ato. Pra i shkruani në kohën e tanishme. Ashtu që shi kam shkruarun, ashtu si që po i jetoj unë gjërat të cilat i kam shkruajtur, ashtu jam duke ju a thëmë këtu, sepse asniherë nuk dal të ju thëmë diçka për të cilën nuk e kam praktikuar vetë. Uroj që kur të qukë nga ju i shkruani këtu dëshira dhe qëllime, uroj që gjithë të jetoni ashtu si që ju i dëshironi, sepse ju me të vërtet i meritoni. Se cilin nga ne i meritojmë, se cilin nga ne meritojmë një jetë të lumtur, të qetë, të pasur, të shëndetshme. Të gjitha këto gjëra, çfarë ju dëshironi t'i keni, shkruani, shkruani dhe mos hezitoni t'i shkruani, sepse janë të mundura që t'i jetoni në të vërtetë. Është e mundur, ka qenë mundur për mua, mund të jetë mundur për ty, për se cilin nga ne. Qëllimet dhe dëshirat e juja, shkruani sikur se jeni duke jetuar. Për shembull, dëshironi një shtëpi. Shkruaj shtëpinë ashtu si dëshiron ti të jetë. Të jetë e bukur, të jetë e madhe. Shkruaj si dëshiron të jenë orendit brenda saj. Shkruani për financat, shkruani për çfarë do qoftë, për ndonjë punë apo dëshirat janë të ndryshme dhe mos u friksoni të thuani kjo dëshirë është e madhe dhe s'ka shansa të arrij. Po, gjithçka është e mundur, nëse ju besoni fuqishëm, nëse ju besoni fuqishëm në fuqinë e Zotit, sepse ai na krijoi të gjithëve dhe na e dha lirinë të jetojmë ashtu si duam ne. Dhe nuk është e vështirë të shkruash një letër dëshirat e tua. Nuk do të humbësh asgjë nëse e merr letrën dhe ta shkruash atë çfarë ti dëshiron ta kesh në jetën tënde. Është e mundur dhe që ti arrini ato, sa herë që ju i lexoni, falenderoni dhe jeni mirënjohës sikur ti keshit ato në të vërtetë në jetën e juaj. Kjo ja jep fuqinë asaj. Dhe kjo e fuqizon që dëshira juaj të jetë sa më afër juve. Dhe të vi e ta jetoni ashtu.
Jam falenderuese dhe mirënjohëse për shumë gjërat të cilat i kam shkruar dhe po i jetoj edhe më mirë se sa që i kisha shkruar. Është e mundur për secilin. Është e mundur. Sikur të mos ishte ashtu, nuk do të merrja guximin asnjëherë të dilja dhe të thoja po jemi këtë. Por e kam provuar dhe shkruaj përsëri gjërat që dua, sepse dëshirat janë të ndryshme dhe përderisa ne jemi duke jetuar gjithmonë secili në çfarë do moshe ka dëshira të ndryshme. Pra, ju mund ta jetoni jetën që doni. Shkruajeni, asgjë nuk do të humbni. Por ju do ta bëni jetën ashtu si që ju e meritoni. Është e mundur për secilin. Dhe kam filluar të shkruaj, kam bërë tabelën e vizioneve dhe kam vendosë fotografi të gjërave që i dua dhe cilat dëshiroja ti kam në jetë. Tabela e vizioneve i vendosa edhe fotografi të gjërave që dua. Pra, ti mund të bësh fotografi të gjërave që ti dëshiron të ndonjen shtëpije, shumë e parash, automobil, çfarë do qoftë. Ti vendosit të tabela e vizioneve, sepse dhe tabela vizioneve ju jep një fuqi kur i shet një fotografi të gjërat që ju i dëshironi që ti keni në jetë, por kur ti shiqani ato fotografi, të falinderoni dhe tjeni mirë një ostuaj se jeni duke i jetuar, pra t'ju a jep një emocionin, sepse emocioni i juaj është pikrisht ajo që farë ju sjell në jetë gjërat. Besimi se ju i keni, kjo është ajo që është fuqia drejt arritjes. Pra, ti besoni se i keni, ti besoni se jeni duke i jetuar. Kjo është e vështirë, por duke e praktikuar, ju do ta bëni automatikisht. Pra, duke e përsërit dhe duke e ngrit emocionin e juaj, duke e bërë më të fuqishëm, sepse ligji i tërheqjes funksionon përmes emocionit juaj dhe sjell gjërat në jetë tek ju, ashtu siç ju ja jepni emocionin. Pra, kur ju besoni, emocioni juaj është pikrisht drejt arritjeve të qëllimeve tuaja. Sepse kur ju besoni, atëherë nuk besimi dhe dyshimi nuk kanë mundësi të jenë në të njëjtin vend. Pra, kur ju besoni, ju nuk po dyshoni, sepse dyshimi e vret ëndrrën e juaj. Dhe nëse ju dyshoni kur i lexoni, nuk i ndjeni, atëherë kjo është ajo për të cilën po them që nuk mund t'i arrini. Pra, kur ju dyshoni, nuk i besoni, atëherë edhe arritja nuk mundet të jetë. Pra, ju besojeni se jeni duke i jetuar ato. Pra, praktikojeni me emocion fuqizojeni. Emocioni është ajo që i jep fuqinë që të jenë ato në jetën e juaj dhe të jetoni pastaj. Pra, dëshirat, qëllimet, t'i shkruani sikur se jeni duke i jetuar dhe do t'i jetoni ato, me pa tjetër do t'i jetoni. Është e mundur për secilin. Është e mundur. Unë jam falenderuese dhe mirënjohëse çdo ditë e çdo moment e çdo sekond, sepse jeta ime është për vlerësi. Dhe uroj që secili nga ju që po e dëgjoni këtë video të filloni të shkruani për dëshirat e juaja, të besoni në të padukshmen, sepse vërtet në dorë të tonë jemi të dukshmen. Është e për secili. Bëje, provoje, s'do të humbësh asgjë, por do t'i fitosh dhe do t'a jetosh jetën ashtu si që te e meriton dhe si që dëshiran ti. Me shumë respekt dhe dashuri për juve nga unë të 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 të